Drejtë, ndërkohë zgjedhjet mbahen sot, jo në pjesën e Mitrovicës, por në katër prej komunave që njihen, me pjesëmarrje jo të vogël, po do doja të papërfillshme, do mund të thoja, sa gjasa ka që ky referendum të mos ketë sukses? Si pas asaj që ne ta shpëshojmë që kanë betur edhe 6 ose 7 orë deri në përfundimin e këti referendumi ose zgjedhje, si duket nuk do të ketë sukses, mirë po ajo që ka është më rëndësi se proceset në Republikën e Kosovës nuk mund të ndalën. Republika e Kosovës duhet të vazhdojë të jetojë edhe pas këtyre zgjedhjeve. Këtu ashtu tash është një vit zgjedhor, nuk ka mbetur shumë edhe deri në zgjedhjet e ardhshme. Ajo që ka është me rëndësi në aspektin e sigurisë, ma ta në lumit i bërë, sot është një dit mjaftë e qetë, dhe në aspektin e sigurisë, ashtu si që kam thonë, edhe në intervistat para prake, nuk pres as par zgjedhjeve ndonjë incident në aspekt sigurie, as sot, po as nesër, por domeni politikë, po mbetet ai domeni politik, të marrësh pjesë ose mos të marrësh pjesë, të bojkotosh apo mos të bojkotosh.